Është e qartë për këdo. Lëvizja socialiste për integrim mbështet vendimin e presidentit Cyril Meta për të anuluar zgjedhjet e 30 qershorit. Në një deklaratë për mediat, në kryetari Lëvizjes socialiste për integrim tha se me zhdekretimin e zgjedhjeve, kreu i shtetit mbrojti pluralizmin politik dhe unitetin kombëtar nga një rrezik konflikti civil. Presidenti i Republikës ka kryer me këtë dekret një veprim kushtetues i cili ka mbrojtur dy kolonat e Republikës tonë parlamentare. Ka mbrojtur pluralizmin politik dhe së dyti ka mbrojtur atë më themeloren unitetin e kombit nga një rrezik ekstrem konflikti civil. Petrit Vasili foli me tonet ashpra kur ju adresua mazhorancës e cila sipas tij kërkon të kapë të gjitha pushtetet dhe pengon me çdo kusht mbajtjen e zgjedhjeve të ndershme. Demokracia në Shqipëri është në rrezik të madh për shkak të puçit kushtetues të rilindjes dhe skenarit të saj kriminal për rrëmbimin e të gjitha pushteteve. Në këto kushte, tha Vasili, është në dorën e qytetarëve që të zgjidhin të ardhmen e tyre përballë një momenti delikat të rrezikut në të cilin ndodhet demokracia.